Ji vetvetja. Sa është luks të rregullohesh tek Selma? Ti je bashkëpunëtore e ngushtë e Selmës. A ka ndonjë këshillë që nga Selma e mban gjithmonë parasysh gjatë punës? Ji vetvetja. Me qenë vetvetja mendoj që është seni kryesor. Sa është luks të rregullohesh tek Selma? Mendoj që është një luks kogja i rëndësishëm, sidomos për nuset që kanë ditën ma të rëndësishme tyne, edhe kanë qef me përjetu qetësi, jo stres në ditën e tyne, kështu që na gjithmonë munojmë me mirësjellje, edhe me i pyet se a don para se me ja fillu grimit me pi një kafe ose diçka, debatojmë rreth lookut saj që ka vendos, e kështu me radhë. Sa e vlerëson naturalitetin në raport me grimin e tepruar? Atëherë mu më pëlqen shumë naturaliteti, po ka fytyra që ju ka hije shumë me grimu pak ma rëndë se zakonisht, kështu që ja u sugjeroj edhe ka kliente që dojnë mu grimu vetë pak ma rëndë edhe e bojmë atë grim qysh kanë qef.